Vladimir Petković është bashkëvendues për vaksinim në komunën e Gaçanicës në një institucion shëndetësor të mbështetur nga Beogradi. Sa teritorije centralnog dela Kosova i Metohije, do sada smo vakcinisali u Domu zdravlja u Kuršumli na vakcinacionom punktu. Nga pjesa qendrore e Kosovës deri më tash kemi vaksinuar në qendrën e vaksinimit në shtëpinë e shëndetit në Kuršumli me dozën e parë afër 3000 qytetar, ndërsa dozën e dytë tashmë kanë marrë rreth 2000 persona. Dhe po ashtu vazhdojmë tutje me procedurat e rregullta. Njerëzit rregullisht lajmërohen që të marrin dozën e parë, tha Vladimir Petković. Ai thotë se secili qytetar ka mundësi që të zgjedhë llojin e vaksinës. Svaki korisnik ima pravo da izabere vakcinu. U najvećoj meri, u Kuršumliji su naši korisnici primali kinesku vakcinu. Çdo përdorues ka të drejtë të zgjidhë vaksinën. Kryesisht në Kuršumliji përdoruesit tan marrin vaksinën kineze, por ka edhe nga ata që marrin vaksinën ruse Sputnik, të Pfizerit dhe AstraZeneca, tha ai. Goran Slavković nga Gračanica tha para nisës se po shkon në Kuršumliji për dozën e dytë të vaksinës. Sada za 21 dan, znači da nas primamo drugu revakcinaciju. Tash pas 21 ditësh do të marr dozën e dytë të vaksinës. Shpresoj që çdo gjë do të jetë mirë. Vaksina është kineze dhe shpresoj që të gjithë qytetarët do të pranojnë vaksinimin sepse besoj që është në rregull dhe shpresoj që brenda 1 apo 2 muajsh të gjithë qytetarët do të mundet të shëtisin të lirë dhe përfundimisht të heqim këtë maska, tha ai. Një qytetar i komunitetit Goran që nuk deshi të identifikohej me emër thotë se për të më rëndësi është të vaksinohet, ndërsa kritikon institucionet e Prishtinës për mos krijimin e kushteve për vaksinimin në Kosovë. Bilo koja vaksina da se prima bezbedno, ali ovde naši ljudi së Kosova... Cila do vaksin që të merret është e sigurt, por njerëzit tanë këtu në Kosovë nuk kanë bërë asgjë për këtë popull këtu, tha i. Zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë me gjithë interesimin në zërit e Amerikës nuk dha udhësi për procesin, por nëpërmjet një komunikati bëri të ditur se deri në fund të javës së kaluar janë vaksinuar më shumë se 10500 qytetarë me dozën e parë dhe rreth 8000 me dozën e dytë. Autoritetet e shëndetësisë në Kosovë nuk deshin të flasin për çështën e vaksinimit të qytetarëve serb të Kosovës në Serbi, por ministri në detyrë shëndetësisë Armen Zemaj ditë më parë tha se ata po përballen me trysni për të vaksinuar. Jemi të vetëdijshëm se gjithashtu edhe për presionin e qytetarëve të vendit tonë po u bëhet për vaksinim edhe nga shtete të tjera, sidomos qytetarëve serb. Por ne kemi bërë të qartë dhe kemi theksuar dhe ka qenë dhe mbetet zotimi jone. Nuk do të marrin vaksina nga shteti Serbisë, por as nga Rusia. Pavarësisht presionit që bën qoftë ndaj Kosovës apo dhe vendeve të rajonit siç janë Maqedonia, Mali, Zi, Republika Serbska, Bosnia e të tjerë. Qytetarët serb thonë se janë të gatshëm që të vaksinohen edhe nga Prishtina zyrtare, nëse një gjë e tillë do të ishte e mundur. Gjithsesi, thjesht këto vaksina vijnë ose nga Kina, ose nga Rusia, ose nga Amerika, të gjitha të njëjta janë. Cila do vaksinë që është në pyetje, ajo vjen nga jashtë dhe nuk ka rëndësi ku jepet, në Prishtinë, Kuršumli apo Vranje. Për mua është e njëjta gjë, tha zoti Slavković. Pa, ne znam. Ako bi dalë vi iz Prishtine tu... Nëse do të jepshin nga Prishtina, nuk do të kishim nevojë të shkonim larg, por pasi nuk ka këtu, duhet të shkojmë atje, thot Vlagisha Gjeriç, e cila po niset në Kuršumli për të vaksinuar. Udhëheci i procesit të vaksinimit Vladimir Petković thot se pjesëtarët të gjitha etnive janë paraqitur për vaksinim. Ogroman broj i Roma, i Ashkalija, i Turaka, i Goranaca, i Albanaca. Numër i madh i Romve, Ashkalinve, Turqve, Goranve dhe Shqiptarve i kemi vaksinuar dhe ende po paraqiten. Dhe absolutisht të gjithë ata që janë qytetarë të Republikës së Serbisë dhe kanë dokumente të domosdoshme, kanë të drejtë absolute që të vaksinohen, thot ai. Në fund të vitit që lam, qeveria Serbisë kishte filluar vaksinimin e qytetarëve serb në veri të Kosovës, gjë që kishte ngjallur reagime të shumta të autoriteteve dhe partive politike. Aktualisht autoritetet serbe thonë se kanë hapur 3 qendra në qytete afër Kosovës për vaksinimin e qytetarëve serb. Kosova ende nuk ka siguruar vaksinën, ndërsa autoritetet thonë se gjatë këtij muaji pritet të mbërrijnë dozat e para përmes programit COVAX, që ka premtuar pak më shumë se 100.000 doza për Kosovën, ndërsa të tjera duhet t'i blej vet. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.